Nëse i shikoni këto, vraponi shpejt dhe kërkoni ndihmë. Ka kaq shumë kafshë në këtë botë sa që askush nuk e di numrin e saktë të specieve që ekzistojnë. Disa prej tyre janë shumë të bukura, e disa të tjera pak më të shëmtuara. Megjithatë, jo gjithcka është siç duket, sepse ato të shëmtuarat mund të jenë të parrezikshme, e ndërsa ato të bukurat mund të jenë vdekjeprurëse ose jo. Për shembull, kjo larvë duket sikur dikush ka humbur parruken. Nuk është shumë e madhe, por ka shumë qime. Mund të mendoni se nga që ka shumë qime duhet jetë e butë për t'u prekur, por mos e lini atë t'ju mashtroj. Në fakt, nëse e prekni qimet e krijesës, do ju shpojnë lëkurën duke ju pickuar. Sipas eksperiencave të njerëzve, nuk mund t'imagjinohet se sa e madhe është dhimbja që do të përjetoni nëse pickoheni. Kështu që qëndroni larg nga kjo larvë nëse mundeni. Megjithatë, nëse pickoheni, doktorët rekomandojnë që ta lani zonën e pickuar. Përdorni sapun dhe ujë, por tregohuni shumë të kujdesshëm të mos ushtroni presion, sepse kjo do ta bëj helmin të përhapet më shpejt. Pasi të keni mbaruar së lari zonën e pickuar, vendosni akull për të reduktuar dhimbjen. Nëse dhimbja nuk kalon brenda 30 minutave, shkoni menjëherë në spital. Tani do t'ju tregojmë edhe 12 kafshë të tjera që duhet të vraponi sa të mundeni nëse ju ndodh që t'i ndeshni. Death Stalker. Ky është akrepi më vdekjeprurës që ekziston. Për pak perspektivë, Death Stalker është përgjegjës për 75% të vdekjeve nga sulmet e akrepëve. Zakonisht nuk arrin të vrasë të rriturit e shëndetshëm, ata ndjejnë vetëm dhimbje të tmerrshme. Por ky akrep mundet lehtësisht të vrasë fëmijë. Nëse ata pickohen, shumë shpejt do të kenë temperaturë, koma dhe në fund nuk do të mund të marrin frymë pasi mushkërit janë mbushur me lëngje. Nëse ky lloj akrepi nuk duket edhe aq i tmerrshëm, ata mund të shfaqin edhe kanibalizëm kur nuk arrin të gjejnë ushqim tjetër. Ata gjithashtu ushqehen me gjarprinj nëse arrin timpostin. E vetmja mënyrë për t'i mbijetuar pickimin të këtij akrepi është të shkoni në spital menjëherë. Nëpër ka karpet konsiderohet të jetë gjarpri më vdekjeprurës sepse vret numrin më të madh të njerëzve çdo vit. Mënyra se si i vret është vërtet e veçantë dhe e tmerrshme. Injekton një lloj toksine në gjakun e viktimës. Kjo toksin nuk e lejon gjakun të mpikset, kështu që viktima thjesht rrjedh gjak derisa vdes. Kërmili kon. Ky kërmil është aq i rrezikshëm saqë një pikë helmi të tij është e mjaftueshme për të vrarë 20 njerëz të rritur. Gjëja më e keqe është se nuk ka asnjë lloj kure ose antihelmi. Nëse ju pickon, jeni vdekur çfarëdo që të bëni. Njihet gjithashtu si kërmili i cigare, sepse ju vret në të njëjtën kohë që duhet për të mbaruar një cigare. Peshku gur. Ky peshk duket vërtet si një gur. Ka dy gjëra që duhet dini rreth këtij peshku. Së pari, nëse ngatroni me një gur dhe shkelni mbi gjëmbat e tij, do t'ju helmoj dhe do t'humbisni këmbën. Në fakt, ky është rasti më i miri mundshëm. Peshku gur është shumë ekonomik. Ai injekton sasinë e helmit në raport të drejtë me shtypjen që ushtrohet mbi të. I duhen vetëm 0.15 sekonda peshkut gur që të reagojë ndaj një objekti që po lëviz, që mund të jetë një peshk ose këmba juaj. I duhet një kohë kaq e shkurtër që të hap gojën dhe të kafshojë. Kështu që të humburit e këmbës është shumë e mundur. Keni kujdes se ku shkelni sa herë që jeni në det. Bletët afrikane. Ky lloj bletësh janë shumë ndryshe nga çdo lloj tjetër sepse bletët afrikane në fakt janë rezultati i një eksperimenti. Një burr brazilian po përpiqej të mbashtonte një racë të re bletësh dhe aksidentalisht i la ato të arratiseshin. Kështu që këto bletë janë më agresive se sa bletët e zakonshme dhe mund të ndjekin viktimat e tyre për distanca shumë të gjata. Helmi i tyre nuk është më i fuqishëm se ai i bletëve të zakonshme, por nëse pickoheni nga një numër i madh prej tyre, duhet të vizitoni një doktor me një herë. Merimanga endacake braziliane. A e dini pse merimanga më e rrezikshme në botë quhet endacake? Ndryshe nga merimangat e tjera, ajo gjendet në vende që janë plot me njerëz, veçanërisht gjatë ditës. Mund t'i gjeni ato në shtëpi ose në makina. Një tmerr i vërtet për njerëzit me fobi ndaj merimangave. Mamba e zezë. Mund të keni dëgjuar për këtë gjarpër, emri i tij është mjaft i famshëm. Ky gjarpër njihet si më agresivi i gjithëve. Sipas ekspertëve, kur shikoni një gjarpër, zakonisht gjëja më e mirë që mund të bëni është të largoheni sa më ngadalë të jetë mundur nga gjarpri. Përndryshe mund të mendoj se jeni një kërcënim dhe t'ju sulmoj.
që është gjëja e fundit që do të dëshironi të ndodhte. Megjithatë, mamba e zezë është shumë ndryshe. Mund t'ju sulmoj edhe pa u provokuar. Disa njerëz mendojnë se e shijon në një farë mënyre. Megjithatë, nëse pickon dhe viktima nuk merr një antihelm në 30 deri në 50 minutat pasuese, me shumë mundësi do të vdes. Helmi çaktivizon sistemin nervor dhe paralizon viktimën. Bretkosa helmuese. Kjo bretkos duket mjaft e bukur, është vështirë ta mohojmë. Por mos e lini këtë bukuritë ju mashtroj. Kësaj bretkose nuk i duhet t'ju kafshoj për t'ju helmuar, pasi ka helm në lëkurë. Lëkura e tyre është e veshur dendur me një toksinë e cila bën që nervat e viktimës të ndalojnë së transmetuari impulse. Kjo çon në dështim të zemrës dhe një bretkosë vetme përmban toksinat mjaftueshme për të vrarë midis 10 deri në 20 njerëz. Miza CC. Kjo mizë nuk është helmuese, megjithatë është shumë e rrezikshme. Si fillim, ajo thith gjak si një mushkonj që është mjaftueshëm e neveritshme. Por gjëja më e keqe që mund të bëj është të transmetojë sëmundjen e gjumit afrikan, që vret më shumë se 250.000 njerëz çdo vit. Oktapodi me unaza blu. Ky oktapod është i vogël, por siç mund ta merrni me mend, shumë vdekje prurës. I vret viktimat në një mënyrë shumë mizore. Në fillim me një kafshim injekton helm në rrymën e gjakut. Pas kësaj, viktima paralizohet brenda vetëm pak minutave, që do të thotë se nuk mund të marrin frym. E vetmja mënyrë për të ndihmuar dikë në këtë rast është duke filluar frymarrje artificiale dhe të vazhdoni ta bëni për disa orë derisa efekti i helmit të fillojë të bjerë. Dragoi komodo. Këta zvarranike janë gjahtar shumë të zot. Ata mund të presin për prenë e tyre për një kohë shumë të gjatë. Pasi e identifikojnë viktimën e tyre, ata e sulmojnë dhe e konsumojnë fytin dhe e lënë të vdes nga gjakderdhja. Shumica e njerëzve janë me fat, sepse dragojnë komodo kryesisht jetojnë në vende që nuk janë shumë të banuara nga njerëzit. Dhe për më tepër ata nuk kanë nevojë të ushqehen shumë shpesh. Për fat mirë. Kandili katror. Kjo është krijesa më e rrezikshme në planet. Helmi i këtij kandili vret aq shpejt saqë nuk ka asgjë që mund të bëni. Për të qenë të sigurt, thjesht shmangni çdo kandil që shihni, ndërsa notoni në det. Cila nga këto krijesa mendoni se është më e rrezikshmja? Na tregoni me anë të komenteve dhe na ndiqni në videot e radhës duke bërë subscribe.